Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ahlihi tayyibin tahirin wa sahbihi al-muntajabin wa ala jami' al-anbiya illahi wal mursalin. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Falënderimet më të sinqerta janë vetëm për Allahun e madhëruar. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët e Allahut xhaleshanhu. Të nderuar dëgjues dhe shikues, ju përshëndes të gjithëve me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatitë e Allahut qofshin mbi ju. Për ditën e sotme do të flasim rreth temës nata e Kadrit, nata e pendimit dhe e paqes. Jemi akoma në bankat e shkollës më të mirë dhe më të përkryer. Është shkolla e cila na edukon, na skalit dhe na ndërgjegjëson më shumë me qëllimin e ardhjes tonë në këtë jetë. Është shkolla që na mëson se petku më i mirë është devotshmëria. Ajo është shkolla e muajit të shenjtë të Ramazanit. Edhe kjo shkollë, si çdo shkollë tjetër, përmban lëndët e saj mësimore dhe ato edukative. Por kjo shkollë ndryshon nga shkollat e tjera, sepse programuesi i kësaj shkolle është Allahu i lartësuar, krijuesi i gjithësisë dhe i mbar njerëzisë. Edhe pak ditë ka mbetur nga mbyllja e kësaj shkolle për këtë vit. Të gjithë duhet të përfitojmë nga kjo shkollë, sepse me dëshirën e Allahut diploma jonë të jetë me rezultatet më të shkëlqyera në ditën e Bajramit. Ajo që jep vlerë dhe më shumë kësaj shkolle të Allahut është prania e natës më të mirë, është prania e natës së Kadrit. Nata e Kadrit është prej çasteve më të mira dhe më të këndshme për njeriu. Në këtë natë të madhe, zbresin mirësia, mëshira, falja dhe begatia e Allahut për njerëzit. Kjo është nata më e volitshme për pastrimin e zemrave dhe të shpirtrave tanë. Kjo është nata e dritës dhe shpresës. Është nata në të cilën njeriu me çiftësinë më të madhe duhet të ulet dhe të mendojë më shumë për qëllimin e ardhjes së tij në këtë jetë. Në këtë natë, njeriu duhet të përpiqet që me anë të adhurimit të Allahut të çlirohet nga prangat e mëkateve dhe të gjunaheve që ja kanë mbyllur atij zemrën, duke penguar fatkeqësisht hyrjen e dritës së udhëzimit në ta. Në këtë natë është hapur një dritare nga parajsa drejt tokës dhe aroma që del nga kjo dritare mbulon të gjithë gjithësinë. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë: cili do që nuk i shfrytëzon begatitë e natës së Kadrit, është njësoj si ai njeri që nuk i shfrytëzon të gjitha mirësitë e saj. Për besimtarët e vërtetë dhe të sinqertë, nata e Kadrit është rasti më i mirë për të vazhduar rrugën e tyre të besimit, të adhurimit, lutjes dhe veprave të mira, për të pastruar sa më shumë zemrat e tyre. Gjatë 10 ditëve të fundit të muajit të Ramazanit, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e paloste dyshekun e tij dhe qëndronte zgjuar duke u adhuruar në xhami Allahun xhaleshanhu. Për këtë, edhe besimtarët musliman, duke ndjekur udhëheqësit e tyre shpirtëror, në krye të cilëve është profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili ka ndetur gjithë këtyre netëve duke bërë adhurim dhe lutje për t'u afruar sa më shumë Allahut të madhëruar, të njëjtën gjë duhet të bëjmë dhe ne. Të afrohemi Allahut të madhëruar me adhurim, me veprime të sinqerta, me adhurim të sinqert dhe të jemi me një zemër të pastër dhe të dëlirë. Nata e Kadrit është një rast shumë i vlefshëm për njeriu, që të pendohet dhe të kthehet te krijuesi i tij. Me të vërtetë, nata e Kadrit është momenti më i mirë dhe më i vlefshëm që njeriu të pastrojë veten e tij me dritën e Kuranit të shenjtë dhe të largojë ndryshkun e zemrës me burimin me ujin e pendimit. Në Kuranin e shenjtë gjendet një sure e plot me emrin Kadr, të gjithë e dim, në të cilën thuhet: Bismillahirrahmanirrahim. Ne kemi zbritur Kur'anin në natën e Kadrit. E kush mund të ta shpjegojë ty se ç'është nata e Kadrit? Nata e Kadrit është më e mirë se një muaj. Ëngjëjt dhe shpirti Xhebraili alayhis salam me lejen e Zotit të tyre zbresin në këtë natë me të gjitha vendimet. Paqe është ajo deri në lindjen e agimit, nga ajeti i parë deri në ajetin e 5 të surës Kadr. Kjo sure e bekuar tregon disa të vërteta që kanë lidhje me natën e Kadrit, me karakteristikat e saj,
cilësitë, zbritja e Kuranit në këtë natë, zbritja e ëngjëve dhe e shpirtit, për të zbatuar çdo çështje prej çështjeve të njerëzit. Ajo tregon se kjo natë është veç se nata e paqes. Nëse thellohemi në përmbajtjen e kësaj surie të begat, do të shohim se ajo përmban disa çështje. E para, s'ka dyshim se nata e madhe e Kadrit është në muajin e Ramazanit. Mirëpo, Kurani i Shenjtë nuk e ka përcaktuar eksaktësisht se cila është ajo natë prej netëve të muajit të madhnueshëm të Ramazanit. Por, kemi transmetimet e ardhura nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nga imamët e ehli bejtit e tij paqja qoftë mbi ta, të cilët na thonë se cila natë prej netëve të muajit të Ramazanit është nata e Kadrit. Është njohur se nata e Kadrit është një prej netëve të 10 ditësh të tretë të muajit të begatë të Ramazanit, pra 10 ditësh i fundit i muajit të begatë të Ramazanit. Nga kjo që u përmend më sipër, nata e Kadrit është e fshehtë dhe nuk është e përcaktuar me saktësi, sepse kjo na fton neve që të pyesim rreth shkakut të kësaj fshehtësie në caktimin e natës së Kadrit. Shumica e njerëzve besojnë se fshehja e natës së Kadrit ka mundësi të jetë për shkak që njerëzit të kujdesen për të gjithë netët teke të 10 ditësh të fundit të muajit të begatë të Ramazanit, me adhurim, me lexim Kurani, me namazë nafile, me dua e shumë vepra të tjera të mira. Pra, Allahu i madhëruar e ka fshehur këtë natë të begatshme në mesin e netëve të muajit të begatë të Ramazanit, që njerëzit ta adhurojnë atë në të gjithë netët dhe të mos mjaftohen me interesin e një nate të vetme. Njësoj siç fshehu kënaqësinë e tij në mesin e të gjitha adhurimeve, me qëllim që njerëzit të kryejnë të gjitha adhurimet. Po ashtu, Allahu e ka fshehur zemërimin e tij në mesin e gjunaheve, me qëllim që njerëzit të largohen prej të gjitha gjunaheve. Gjithashtu, ai ka fshehur të dashurit të tij në mesin e njerëzve, me qëllim që të respektohen të gjithë njerëzit anembank qofshin. Kjo ishte përsa i përkiste pikës së parë. Ndërsa pika e dytë është se sipas ajeteve të kësaj surie, të surës Kadr, nata e Kadrit nuk është e posaçme vetëm për kohën e zbritjes së Kuranit dhe për kohën që jetonte profeti Muhammed. Përkundrazi, ajo përsëritet dhe përsëritet në çdo vit në muajin e begatë të Ramazanit dhe kështu do të vazhdojë deri në ditën e fundit që kemi në këtë jetë. Ka transmetime se kjo natë është prej mirësive të Allahut për umetin islam dhe nuk ka qenë në popujt e mëparshëm. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Vërtet Allahu i ka dhënë umetit tim natën e Kadrit, të cilën nuk ja ka dhënë atyre që ishin para tyre." Allahu e madhëruar e ka quajtur këtë natë me emrin nata e Kadrit, sepse në këtë natë Allahu cakton çështjet dhe ndodhit e vitit të ardhshëm. Në këtë natë caktohen çështjet e njerëzve për të gjithë vitin, siç janë jeta, vdekja, furnizimi, lumturia e shumë të tjera. Këtë e tregon ajeti i 4 i surës Duhan, ku Allahu i madhëruar thot: "Në natën e Kadrit vendoset çdo punë e urtë." Pra, në këtë natë caktohen të gjitha çështjet jetësore që kanë të bëjnë me njeriu, jetën dhe të gjithësinë. Sipas ajetit të 4 të surës Kadr, mësohet se në natën e Kadrit zbresin ëngjëjt dhe shpirti. Sipas komentuesve të Kuranit, ar-ruh, që përmendet në Kuran që do thotë shpirti, është një krijesë madhështore më e madhe se ëngjëjt. Ëngjëjt dhe shpirti zbresin me lejen e Zotit me të gjitha vendimet për caktimin e çështjeve të vitit të ardhshëm. Këtë e tregon thënia e Allahut të madhëruar në Kuranin e Shenjtë: Bismillahirrahmanirrahim. Ëngjëjt dhe shpirti Xhebraili me lejen e Zotit të tyre zbresin në këtë natë me të gjitha vendimet. Dhe të nderuar dëgjues dhe shikues, ajeti i fundit i kësaj surie thot: "Paqja është ajo deri në lindjen e agimit." Ky ajet e cilëson në këtë natë të madhe se është e mbushur me paqe dhe siguri deri në kohën e sabahut. Ajo është e gjitha paqe e mirësi, e zbrazët nga e keqja, nga intrigat, nga privimi dhe padrejtësia. Ajo është natë e mëshirës, e mirësisë, e bereqetit, e lumturisë dhe adhurimit. Në këtë natë, njerëzit e Allahut janë të përfshirë nga një mëshirë e posaçme. Njeriu nuk duhet ta humbas këtë natë të çmuar duke u marrë me punë e vepra të kota, por ta kaloj këtë natë me lutje, namaz e këndim Kurani. Në këtë mënyrë, ai do të jetë më afër Allahut të madhëruar dhe do të fitojë me shumë shpërblime. Ajo që është më e rëndësishmja është se njeriu në këtë natë, duke adhuruar Allahun e madhëruar, do të fitojë kënaqësinë e tij. Jo vetëm kaq,
Ai do të pajiset me më shumë energji shpirtërore për të përballur sfidat e shumta, qofshin nga armiku i brendshëm, nga egoja apo nga armiku i jashtëm, të cilët nuk ja duan të mirën as islamit dhe as muslimanëve. Cila është ajo natë vlera e secilës është e barabartë me një moshë të begat e të gjatë prej më shumë se 80 vjet? Adhurimet në të janë më të mira se adhurimet e 1000 muajve. Veprat dhe punat në këtë natë janë më të mira se sa punat dhe veprat e mira në 1000 muaj. Është detyrë që të njihemi me vlerën e madhe të natës së Kadrit. Duhet që të gjitha netët e jetës tonë të jetë natë Kadri. Pra, të adhurohet Allahu, të jemi të përkushtuar në adhurimin ndaj krijuesit të gjithësisë, të bëjmë dua, të lexojmë Kur'an dhe mos të shkëputemi nga këto mirësi pra pas largimit të mysafirit më të rëndësishëm të jetës tonë të muajit e begat Ramazanit dhe më pas të kthehemi tek një rutinë e keqe që dëmton shpirtin tonë. Absolutisht jo, por siç e mësuam veten tonë në muajin e begat Ramazanit, kështu të vazhdojmë edhe në muajin në vazhdim. Në një lutje në muajin e begat Ramazanit thuhet: O Zoti im, unë të lutem vetëm ty për ato punë të vullosurat që ti vendos e cakton në çdo natë Kadri, për vendimin e caktimin tënd, që as nuk sprapset, as nuk tjetërsohet. Të lutem të më shkruash mua prej atyre që kthehen me haxh të pranuar e të falenderuar në shtëpinë tënde të shenjtë. Dhe më bëj nga ata që saji i tyre është për ta falje mëkatesh dhe shlyerje e veprave të këqija. Bëj për mua, o Allah, pjesë ndër ato çka të vendosësh e të caktosh. Të më shtosh jetën, të bësh bollëk në furnizimin tim, të kryesh për mua emanetin tim, e të shlyesh borxhin tim. Mi prano këtë lutje, o Zot i botëve. Allahu na pranoft të gjitha agjërimin e këtij muaji të begat dhe na bëft prej të shpëtuarve nga zjarri i xhehenemit. Në këtë momente ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatitë e Allahut qofshin mbi ju.